Këtu kam të ftuar dy të rinj ferizajas, të cilët janë Brikena Nebihur e Shat Hrugdica, të cilët kanë ndjekur trajnimin në fushën e gastronomisë, i cili është zhvilluar në Ferizaj këto ditë në kuadër të projektit të rinjt aktiv dhe të fuqishëm, implementuar nga Qendra e Rinis në Ferizaj dhe mbështetur nga Organizata Gjermane për Bashkëpunim Ndërkombëtar GISI. Mirë mëngjesi, mirë se erdhët. Mirë mëngjes. A lidhët di që ka shkollimi juaj me fushën e gastronomisë në cilën ju tashmë po trajnoheni, fillimisht? Fillimisht, unë kam kry studimet për biznes dhe menaxhment. Lidhët pak a shumë, nëse du me hap një biznes time. Po ju me? Po, unë do më honë jam vetëm me kontratë pune dhe të njëtës lëmi të cilën veç edhe jam duke trajnuar për momentin, kështu që jam li. Kur ka filluar kë trajnim që po mbahet në Ferizaj? Trajnimi ka fillu me 25 shtator të këti viti dhe përfundon me 25 dhjetor të po të njëtit vit. Brikena, si po kaloni në këtë trajnim? Mirë shumë. Kemi një mirë kuptim shumë mirë mes pjesëmarrësve që janë atë. Nuk hezitojmë t'ju tregojmë diçka që ata nuk dinë, ose ata nuk hezitojnë të na tregojnë diçka neve që ne nuk e dimë. Kështu që edhe është një grup tepër shoqëror. Çfarë moshë paraforsisht janë këta persona që marrin pjesë në këtë trajnim? Mosha është prej 18 deri në 35 vjeçar. Po, cila moshë dominon më shumë? Mosha mesatare, 20-25. Janë njerëz që do me thonë nuk kanë punuar asë njëherë në lëmine kuzhinës, apo... Ka që kanë një hori paka shumë, apo ka dhe që nuk kanë një hori dhe nuk janë me kontratë punë. Se do me thonë, ju e një veç që në mardhonje pune, punoni si kuzhinjerë, por këtu keni orë për të profesionalizu ma shumë. Po. Po fitoni gjëra të reja, po mësoni gjëra të reja? Normal që fitojmë, sepse kemë dhe trajnerin profesionist, gastronomi i kuzhinës, kështu që më shumë kam qenë interesun për pjesën teorike, se veç edhe praktike e praktikojmë gjatë punës, do më thamë veç teori nuk kemë, praktik kemë teori jo, kështu që pjesa teorike më kanë ndihmu shumë, këtë lëmi. A keni marrë trajnime më herët të kësaj natyre? Ja. Apo është trajnimi parë? Trajnimi parë. Po si e një kyqër në kuzhinë ju për shumë? E keni fos pasion? Pasion, do më thamë prej se kam qenë i vogël, gjithmonë në televizion e kam këshirë recetat e televizionet tjera, pas taj masë përfundimit shkollës mesme, kom hi këtë drejtë. Shumë, po juve, Brikena, ju pëlqen gatimi, merën, gatuani me qef? Po shumë, mujtë me thonë që jam një pasionante e madhe kuzhinës, për atë edhe ka qenë një shtysë që unë me apliku në këtë trajnim, edhe me përfitu ma shumë prej ti. Cila të ushqime më shumë ti ndjeqe në trajnim ose praktikohen nga trajnim që ti mësoni ju, ato tradicionale apo balkanike, apo cila dominojnë, do me thënë? Mund të them që është një balancë mes gjitha ushqimeve, shto. Kemi tradicionale, kemi balkanike, kemi gjitha lojet që i pregadise. Shka e vlinë të ceket me sos, në fillim sëllhen dhe regullat e punës, do me thënë si përshemën pastërtia, si gjienat, vegla dhe pastërtia personale që janë transeshme në kuzhinë këtë. Shkoj me teori, pas taj praktika dhe testojmë, i bëjmë edhe teste gjatë mas praktikës dhe më honë edhe testojmë. Nga kush? Nga profesorit, gjithë më nga trajneri. Si janë kushtet aty ku po trajnojni, edhe ku konkretisht po trajnojni? Ne po trajnojmi në Qendrën e Udhëzimit Profesional, këtu në Ferizaj. Kushtet, sa i përket kuzhinës ato janë të mira, kemi mjetet e punës, kemi veglat e punës, edhe kemi materialin që na dohet gjatë tyre tre muaj. Kushe ka siguru këtë? Këtë ka siguru kjo organizata gjermane, që është GISI, në bashkëpunim me JES. Po, kështu, material ushqimor nga blihet apo? Po, blihet. Po, njësë. Nuk bëni trajnime edhe direkt në për restorante, diku? Sëpse është... Jo, sëpse mësini kemi me bo trajnimin qendrë, atë do me thonë, shkoki që jem numëri madhe i kandidatve, atë em dojmë një dy grupe dhe bëjmë një lojsi gare, di kështu... Jeni në një orar, apo? Jo, në një orar, jema vetëm se atë dihet shka përpunohet dhe rezultatin fund, do me thonë.
Dhe si po shkon punë? Shumë mirë, ekstrem mirë. Jemi të kënaqsh. Ka diçka që ndonjëherë duket shumë e vështirë, e pakapshme? Ka mundësi me qenë ndonjë recetë që... Ose ajo ka dështuar ndonjë recetë? Po, si zakonisht. Si fillim normal, nëse nuk e ke praktikuar asnjëherë më parë, ka mundësi që dështon, por shumicën e rasteve jo. Nëse i përkushtum tepër, nuk besoj që ka mundësi me dështu. A të ka dështu ty konkretisht diçka? Po. Po, është në si në një lojtur dhe që kom përgatit, të me thonë, nuk ka dalë ashtu si që kam mendu. Si që kem, po. Por tjera tjo, tjera kanë qenë mirë. Qka është shumë e rëndësishme, se ju mëse edhe punoni si kuzhinja, qka është shumë e rëndësishme, ku filloni me gatu diçka? Është koha, është cilësia ushqimeve, produkteve, cilat kemi përdorë? Më e rëndësishme është pastërtia në vendin ku punon dhe pastërtia personale, pastaj edhe produkte, dhe me qenë sa më natyrale, edhe me proteina së më të fresta. Në Kosovë janë produktet natyrale? Ka, s'muj me thonë që s'ka, kemë. Po ato zakonisht vinë, shumica vinë nga jashtë, shpesherë flitet që kanë shumë hormone, kanë... Ne faktikisht furnizohemi me produkte vendore, më shumë. Këtu në trenim e ke fjallin? Në trenim. Por në restorante të tunë, ushqime, si e vlerëson ushqime, ma qenë që ti veç punon? Mirë, në përgjësi. Mirë, përgjësi mirë. Veçëm se dalojnë treva për treva, tradita prej tradita, kështu që... Feriza i ku qëndron në nivel të Kosovës, për shumë, krasu me qytetit e tjera? Në vendin e dytë. Sepse, shpeshe dhe gjëjmë që përmendët Gjakova shumë për disa ushqime. Janë disa treva... Gjakova shkëndë më thonë në pjesa ma tradicionali, kështu që të ne shkok e dhe punës, vinë ma shumë fast foodi. Po, Feriza. Ushqime qmejta, po. Veshë edhe kjeme. Pasi të certifikoni, se ju, dhe më thënë, endë jeni në vazhdimësit e të këti trajnimi. Pasi të ambaroni këtë trajnim, ju do të merë një certifikat. Certifikat. A mund të punësojnë në gjdo kund, në Felizaj, në gjdo restorant? Po, besoj shumë që veqë janë për më punësu, kandidat dhe më thonë gatshëm. Vlenë të theksu që certifikata një të ndërkomtare, përse ju edhe merë një kjera. Dhe më thënë, edhe jashtë Kosovës më punësojnë me këtë certifikat. Cila gjini dominon ma shumë në këtë trajnim? Êshtë një balance me s'di gjinive. Kushe shumë me thonë që ma shumë këtë jam? Kushe jam atë zotë? Femra. Vërtet? Se në kushin thonë që janë meshkujt, zakonisht kushinjerat, thuet, është një shpreje që thuet meshkujt janë kushinjerat në të mjë mbëllë. Êshtë e vërtet që janë kushinjerat në të mjë mbëllë, të ka dhe femra që janë kushinjerat një. Kurse këtë në trajnim, po dominojnë femrat më shumë. Dominojnë. Dhe qëka kësë i përkasin gjinisë femrore, do me thonë i epim për parësi edhe më shumë. A po? Keni më nështë thonë diqka që ndodha që edhe që ne nuk e dim, për shumë, diqka. Qëfarë rëndësi e ka këtë trajnim për juve? A me ndoni, ku e shenë vete, për shumë, masi ta përfundoni këtë trajnim? Ti veqë e i punësuar, e shenë më i profesionalizuar. Po të një fatit që dihet pëse jo dhe mëna, një gastronom janë shumë kushinës për. Kushe ju? Atër, pasi une nuk kam ende kontratë të punës, mendoj që pas trajnimet, të kem një avancim më të tjeshëm në ndonjë për i restoranteve këto, pëse jo, në pas një afat shkurte, një farku afat shkurte, mendoj të kemë një biznes timin dvogël që në rrasë kuzhinës. Qka konkretisht keni mendu, apo ende keni si ide? Ende kam si ide, po mendoj me fillu paka shumë me torte, pas taj me vazhdu edhe me ushqime tjera. Qka ju kështë i thonë të rive tjerë që ndoshta kanë dëshirë që da ndjekin këtë trajnim, do t'ke trajnime tjera pasi të mbaron ju të kësaj natyre? Të kësaj natyre, po. Do të vazhdoj këtë projekteve? Këj projekte, do me thonë, ka qenë vetëm 3 muaj. Ka mundësi që me vazhdu ende nëse ka të interesuar. Në një tjetër fazë. Po, në tjetër fazë, ose në vitin tjetër. Po, ka dhe projekte tjera jashta kuzhinës, që janë kuadrë të projekte, po, të qandres rinis, projekte të rinjë të fuqeshëm dhe aktiv. A mund të na flisni pak?
cilat janë ato? Po për momenten, trainimin që jemi duke ndjekë është kuzhina, është në robaqetësia dhe informatika. Ka qenë edhe projekti për fotografi, ka edhe projekte tjera që janë vazhdim deri në vitin 2018. Edhe këto projekte janë duke u zhvilluar, apo kam baru? Këto tri janë duke u zhvilluar ndë, ndërsa fotografia tashmë kam baru. Ka interesim të rinjve për të ndjekur të trajnime? Sepse po, nga njërë shuat që dhe interesimi nuk është kushëndis sa nivel, ose nuk janë të informuar mirë të rinjë? Fakti është që nuk janë të informuar shumë mirë. Momente që informuan, ka te për të interesuar. Kështu që është mirë që me vazhdu të rritë më marë me kësi projekte, sepse aftësimi profesional është në ndimon shumë, në ndimon ma shumë në kuadrë praktikës. Të rinjë që janë përfshirë në këtë trajnime, nga cilat vende vinë më shumë? Janë nga Ferize, nga brenda Ferize, të botin nga vendet, kemi edhe nga fshatra? Tjera, dhe më thonë qytetet tjera, kemi edhe nga qytetet tjera? Vitin, po, Gjilanë vitin edhe një të Ferize. Në më bëqë është vetëm për banorët e Ferize? Jo, nuk është. Dhe më thonë pas ka dhe nga qytetet e tjera të interesuar? Po ka të interesuar, por projekti është vetëm për banorë të komunës Ferizajt. Do me thonë, shumica janë banorë të komunës Ferizajt. Po pas këti projekti, normal që janë rrafësimit profesional është të hapër për gjithë qytetet. Ky trajnim është mbajtë për herë parë në Ferizaj për mbajtë, apo është mbajtë në qytetet tjera? Për herë parë është trajnime... Organizohet Ferizaj. Ky projekt për herë parë është komunën e Ferizajt, do me thonë, Ferizaj ka qenë përfitu si projektit për Egjizit. Dhe me dhe prandaj dhe është interesimi edhe nga qytetit të tjera. Faktikisht Ferizaj ka marë shumë projekte për Egjizit. Vjen mirë shumë. Dhe shpesoj që do të mbështesë edhe në projekte të tjera. Nëse ju diçka nuk keni tjetër për të shtu, nëse nuk keni ndonjë porosi për bashkëmoshatarët e juaj. Ne vetëm mund t'a falenderojmë shumë për qendrën rinore që na i ka dhënë mundësi me pa aktivitetet e tila, si dhe kisin dhe jesë për mbështetjen e tyre. Po, është një falim dërëmi, veçan që kanë për profesorin tonë Adnan Islamin, edhe për gjithë grupin që janë pjese e kuzhinës. Falim dërë shumë dhe njerë që ishit në studion në program të mëngjesit dhe uroj shumë suksese në fushën që ju po trajnojnë. Falim dërë shumë dhe falim dërë.